Lampa dhe Aladin. Ishte një herë një grua që jetonte me djalin e saj të vetëm Aladin. Ai ndihmonte shumë mamin e vet dhe bananet i mblidhte në vendet më të mira dhe larg nga shtëpia. Një ditë, duke kërkuar daterini, takoi një burr pak të çuditshëm. Kishte në dorë një baston të magjishëm dhe në kokë, në kapelen e tij, ndriste një guri çmuar zmeraldi. Buri i kërkoi djalit një favor dhe Aladin, që ishte shumë i edukuar, pranoi ta ndihmonte këtë zotëri. Zotëria ju drejtua duke i treguar një kapak që mbulonte një grop të nëndeshme dhe që Aladin mund të arrinte të futej sepse ishte i hollë. Dhe kështu u bë. Djali zbriti shkallët e nëndeshme dhe çto shikonte? Poshtë ishte një thesar i vërtet me gjëra që ndriçonin dhe shumë ngjyrshe. Zotëria ju drejtua duke i thënë: "Duhet vetëm ajo llampa. Duhet edhe ta fikte." Aladin u bë kurioz. Përse ky burr i çuditshëm i kërkoi nga të gjitha ato bukuri vetëm llampën? Kurioziteti i tij u rrit edhe më shumë, ajsa nuk po ja jepte llampën burrit që insistonte. Zotëria i natosur i mbylli kapakun dhe Aladin mbeti brenda me llampën. Zotëris, nga nxitimi, i ra një unaz brenda te gropa dhe Aladin mendoi: "Po e vëun." Kur e vuri unazën në gisht, nga llampa doli një gjigant duke u prezantuar dhe duke i thënë Aladinit: "Im zot, un jam në shërbimin tuaj." Fjalët e para që i kërkon atij Aladini, që ndërkohë ishte akoma pak i shokuar nga e gjithë kjo e papritur, ishin: "Dua të kthehem në shtëpi." Menjëherë, si me sust, për një sekond Aladin ishte në shtëpi, ku edhe mami i tij nuk e vuri re. Dhe kur e pa i thot: "Nga erdhe, sepse edhe dera ishte e mbyllur." Aladin me një frym i tregoi gjithë ngjarjet që i kishte ndodhur brenda në gropën plot me diamante dhe flori, dhe vetëm llampa i kishte mbetur në dorë, të cilën e kishte marrë dhe e çuar në shtëpi. Mami i tij e mori në dorë dhe filloi ta pastronte nga pluhuri. Kur duke e fërkuar me copën e pëlhurës për ta fshirë, pa e kuptuar, u shfaq një gjigant në mes të një vello tymi. Ai u drejtohet atyre duke i thënë që më keni liruar mbas shumë vitesh burgimi. Gjigandi u përul si shërbyes dhe u thot: "Im zot, jam në shërbimin tuaj." Në nebir ishin akoma me gojën hapur nga çudia. Ndërkohë mami i Aladini thot: Sill të gjitha gjërat më të mira për një drekë komplete dhe të bollshme." Ajo nuk ishte përgatitur akoma asnjë gjë për të ngrënë. Nga ajo ditë, Eveja dhe djali i tij nuk ishin më problem për të jetuar mirë, ushqime, veshje dhe një shtëpi të bukur. Kalonin ditët, muajt dhe Aladin po bëhej djali i madh. Një ditë mamaja e tij i thot që ka ardhur momenti për të kërkuar një gocë për shoqe jete, me që ishin të pasur, mund të kërkonte edhe vajzën e sultanit për grua. Dhe një ditë e jemaja Aladin shkoi te sultani duke kërkuar me krenari dorën e vajzës së tij. Sultani ishte plotësisht dakord, vetëm që Aladin duhet të plotësonte akoma disa dëshira të tjera. Të sillte sultanit 40 shërbëtor me duart mbushur me flori dhe gur të çmuar, të bënte një vilë të bukur ku do të jetonin të dy të rinjt. Aladin, edhe pse kërkesa ju duk pak e egzageruar, sepse nuk i kishte kërkuar gjigandit që dilte nga llampa kaq shumë gjëra, prap ai ja kënaqi dëshirën sultanit. Kështu Aladin u martua me princeshën dhe jetonin të lumtur në vilën e bukur të tyre. Mirë po një ditë ndodhi diçka e papritur. Zotëria magjistar që kishte humbur llampën në fillim nuk e kishte harruar që djali i quajtur Aladin kishte përvetësuar llampën e tij. Dhe në gjithë këtë periudhë mendohet se si t'i rikthehej ajo që kishte humbur. Prandaj një ditë erdhi tek vendi ku jetonte princesha dhe u hoq sikur ishte tregtar i madh, që shiste llamba të reja dhe ato që ishin të vjetra mund t'i merrte dhe t'i rregullonte ose t'i zvendësonte me të rejat. Princesha u gënjye dhe ndëroi llampën e vjetër me të rën. Pra,
i dha pikërisht lampën e magjishme, sepse ajo nuk e dinte këtë aftësi të lampës, asnjë nuk ja kishte thënë. Në shtëpi e dinte vetëm nëna dhe Aladin. Zotëria i magjishëm, sapo e mori në dorë, i dha urdhër lampës që shtëpia bashkë me princeshën të spostoj largë dhe ai do të bëj pronar i saj me princeshën brënda. Kur erdhi Aladin, nuk po kupton të çfarë kishte ndodhur, për një qast u kujtua që kishte edhe unazën e magjishme, ku dilte dhe aty një gjigant tjetër. Shfrytëzoi këtë rast dhe del giganti përpara. Ai i thot gigantit që të shkonte tek shtëpia ku ishte princesha, dhe fsheurazi duhet të gjenin lampën dhe ta merrnin përsëri, dhe kështu bën. Fsheurazi u futën brenda dhe i than vajzës së sultanit të hidhte në çaj një kokër ilaç që ta zinte gjumi burrin dhe të kërkonin lampën. Pastaj, kur e gjetën lampën, Aladin dha urdhër që çdo gjë të kthehej siç ishte më përpara. Princesha dhe shtëpia u kthyen përsëri, dhe që atëherë Aladin dhe princesha jetuan gjatë, të lumtur dhe të pasur. Natën e mirë, fëmijë të dashur.